Sa shumë e dëshironim ekspozimin në diell gjatë ditëve të karantinës, sa shumë na mungon të ajri i pastër dhe shëtitjet e gjata. Por, orët e gjata të gjumit ndikuan pozitivisht në lëkurën tonë. Gjithsesi, ndryshimi stinor do të ndikoj përsëri në shëndetin e lëkurës. Andaj ne zgjidhim të bisedojmë me mjeken Rudina Thanasi për gjithçka që të son sot lëkurën tonë. Disa ndryshime kanë qenë pozitive, disa kanë qenë jo dhe kaq të mira. Frika, niveli i stresit oksidativ, fatkeqësisht krijon jep një çitratim të lëkurës, që ka qenë shenjat e para. Për ata njerëz të cilët e kanë përjetuar mirë, përkundrazi, lëkura është ndosur, duken më mirë se sa më përpara, por për pjesën e madhe të popullsisë dallon, do më thënë, kanë një qitratim të theksuar të lëkurës së fytyrës. Po prap, me gjithse nuk janë ekspozuar në diell, me lazëm e cila është në ballë, që është zakonisht me lazëma që vjen nga pagjumësia dhe nga stresi oksidativ. Ka shumë ekzema, lëkurë të irrituar, përdorimi dorezave në base nuk ka qërë një zakonshëm, është në fakt, është një ndryshim stili jete. Kështu që zakonisht duhet ca kohë për t'u përballuar dhe ka shumë raste ekzemash, ekzem të duarve dhe shumë demodecidoza në zonën rreth gojës, aty ku vendosen maskat. Por ka dhe nga ata që kanë marrë shumë pozitiv, janë zvogëluar rrudhat, ju është zbardhur fytyra. Në fakt një shqetësim kryesisht i ditëve të para, por që edhe vijon, është irritimi i lëkurës së duarve, ndoshta nga shpeshtia e larjes apo e përdorimit të lëngjeve të tjera. Çfarë mund të bëjmë në vazhdimësi të kësaj? Unë do t'i rekomandoja se tani me qenë se nuk është më problem për maska dhe për doreza, të zgjedhin produkte antialergjike, kushtojnë lehtësisht pak më shtrenjtë, por janë më të përshtatshme. Mbasi bëhet një larje duarve me alkohol, se dhe ajo në vetvete mund bëhet shkak për irritim. Të përdoret një krem duarsh për një herë, ose një vaj në lëkurë të lagur, kur duart janë ende të lagura, ose të përdoren nga këto maskat me parafin. Në gjumë për para se të flëmë. Kjo do të tamponon të pak shfaqjen e ekzemave dhe do kishim duar më të buta. Në fakt, tani pas izolimit, dëshira me madhje është për të dalë, për të ekspozuar jashtë. Qëfar duhet bëjmë kujdes pikrisht në këtë periudhë? Duhet kemi parasysh se jo vetëm ne, po tani gjithë globi toksor, humbi pranverën. Dhe trupi në mënyrë normale ka nevoj për adoptim, atë kalimin gradual nga dimri në verë e humbëm. Kështu që trupi toni duhet pak më shumë kohë që të procesoj ndryshimin se sa në vitet e pararse. Duhet përdorur më me shumë seriozitet apo fiksi që duhet, po tjetë e mundur, kremi mbrojtës nga dielli. Duhet shtuar konsumi i lëngjeve, duhet evituar sa të jetë mundur pijet të cilat janë alkolike apo pijet që janë me substanca kimike, këto freskuset, dhe të konsumohen lëngje frutash naturale, sidomos këto të kohës, dhe po ashtu të munden të konsumohen më shumë frutat dhe perimet e stinës. Jo rastësisht, frutat dhe perimet në këtë periudhë janë jeshile dhe të kuqe dhe portokalli, sepse kanë ato pigment të cilët i duhen trupit, kanë me shumicë beta-karoten, që i duhet trupit për të përshtatur me ndryshimin e për një hershëm të intensitetit të diellit. E në fakt të gjithë dashur pe dashët paktën në përdëshirat e tyre, po përgatitem për detin. Po, sigurisht. Për verën, kështu që çfarë kujdesi të shtuar duhet të ketë ndaj lëkurës, për te i këtyre që përmendëm? Unë do të rekomandoja nëse është e mundur të fillohet të merret nga pak beta-karoten pastil, të paktën një herë në ditë për 45 ditë, edhe kjo ndihmon.
duhet përdorë fotoprotektori, duhet fillojnë të përdorin fotoprotektorin që tani. Unë shikoj nga i qënë, me qënë se këtë ndryshimi ka qënë shumë i fort dhe i për një hershëm, ishim një izolim 2 muaj, e gjysëm. Tani dolem për një herë, shikoj shumë njerëz të cilët i kap dielli për një herë, sepse trupi nuk është adoptuar, nuk mbrohet dotë, dhe shfaqet e oskuqja. Shumë gëzohen në fillim, se kujtojnë se janë dhirë, janë gati për t'u abrëzuar, por në fakt ajo oskuqja e për një hershme, shfaqet pikërisht për arsye të mungesës së mbrojtjes. Dhe janë pikërisht rrezet UVA, ato që prishin ADN-n, që krijojnë rrudhat, tharjen e lëkurës dhe dëmtimet serioze në lëkurë, ato që janë përgjegjëse për atë skuqjen apo nxjerrjen e përgjithshme. Unë gjithmonë e theksoj që meqense ne jemi një vend mesetar, është ngrohtësisht e rekomanduarshme të përdorim mbrojtësit nga dielli gjatë gjithë vitit. Por në këtë periudhë janë më të rëndësishëm se kur 30 minuta përpara ekspozimit dhe mundësisht çdo 2 orë. Vlen e njëjta gjë për çdo grup moshë, edhe për të veshlit dhe për absolutisht biles për të veshlit, mbrojtja duhet të jetë edhe më intensive dhe nuk duhet të jetë çdo 2 orë, por të paktën çdo 80 minuta. Një mbrojtës nga dielli të mbron vetëm 80 minuta. Nuk mund të do të të mbrojë më shumë, duhet vendosur me tamponim që të mos prishen filtrat, as filtrat kimik dhe as filtrat fizik. Po ta shikoni kur një krem dielli e vendosim thjesht duke e fërkuar në sipërfaqe si një krem të zakonshëm, ai prishet, bëhet pak si vinovil, si fije-fije. Ka një arsye, se prishen filtrat, do të thotë që nuk e ke vendosur si duhet, dhe je dhe më i rrezikuar se më përpara, sepse ke pretendimin apo ke idenë gabuar që je mbrojtur, ndërkohë që je pa mbrojtur. Po ashtu, shumë e rëndësishme që mbrojtësi nga dielli të mos vendoset kur je jashtë në diell. Duhet vendosur kur ti je brenda në hije. Edhe kur të duhet aplikosh mbas 2 orësh apo 80 minutash, atëherë po prap duhet të futesh në hije, ta rivendosësh dhe të dalësh për jashtë. Nuk duhet asnjëherë mbrojtësi nga dielli të jetë fytyra të jetë shkëlqyer. Sepse krijon fiks efektin e kundërt, përstith rrezet e diellit. Duhet vendosur me tamponim dhe nëse shkëlqen, atëherë të duhet një letër përthise ta tamponosh përsipër që të jetë matë, sidomos tek fëmijët. Dhe megjithse është vetëm fillimi i verës dhe jemi të tërë të ecur për të dalë për jashtë dhe për të ndenjur në diell dhe për të vajtur në plazh, por duhet kemi parasysh që mbrojtësi nga dielli të mbron deri në orën 10-11, jo më vonë se kaq. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për sidomos për fëmijët e vegjël deri në 9 vjeç. Që do thot pas orës 10-11? Mundësisht, nëse është e mundur, të evitojnë çdo lëvizje e cila është e pa nevojshme. Apo të luajnë një ambient i cili është me hije, në një hijen e pemëve. Edhe aty kap, por jo fiks ai shumë. Cilat janë ndoshta disa nga alarmet që na jep lëkura jonë dhe ne duhet më pas të orientohemi tek specialistët? Lëkura është një organ i gjallë dhe fatmirësisht reagon për një herë. Skuqet, të kruhet, bëhen disa si pulla-pulla. Dhe çfarë do lloj modifikimi që është në nivelin e lëkurës, atëherë duhet të vrapuar tek specialisti. Mund të bëhet si ashpër. Ose tashi kushdo në këtë periudhën e izolimit nga Covidi e ka ndjer çosh në mëngjes dhe si lëkura është pak si e çhidratuar, si e petëzuar. Sikur për ata që janë më të mëdhenj në moshë duket sikur rrudhat theksohen. Për fëmijët ashpërsime vënde-vënde. Të tëra këto lëkura është organi gjallë, janë shenja që duhet veshte specialist. Unë të falenderoj shumë për kohën dhe për çdo këshillë me vlerë. Ishte shumë kënaqësi. Falenderit.